Rreth 17,500 gjerman kanë marshuar në drezdrenë të Gjermanisë për të kundërshtuar islamizmin. Protestat e organizuara nga Europianët Patriotik kundër islamizmit të Perëndimit, të njohur ndryshe si Pegida, ka fituar mbështetjen e ekstremit të djathtë, pasi vendi është alarmuar nga emigrantët që janë larguar konflikteve në Lindjen e Mesme dhe kanë vendosur të shpërngulen në Gjermani. Shprehjet publike të ndjenjave anti-emigracion në thoi se tabu në rrjedhën politike gjermane, për shkak të vrasjeve masive të ebrejve në kohën e nazizmit, apo dhe grupeve të tjera për gjatë holokaustit. Ndërkohë që kancelaria gjermane Angela Merkel është shprehur se Gjermania ka nevoj për emigrantët për të shmangur krizën demografike. Lufta kibernetike mes SBA-s dhe Koreës së Veriut duket se ka marrë për masa të pazakonta. Të gjitha portalet online në Koreën e Veriut janë zhduku në të njëjtin moment për të rishfaqur vetëm një pjesë prej tyre, pa kohë më vonë. Nuk ka pasur komente nga autoritetet e Koreës së Veriut, ndërkohë që zyrtarët amerikan pranojnë restaurimin një pjese prej tyre. Kjo ngjarje vjen menjëherë pasi presidenti amerikan Barack Obama deklaroi se do të përgjigjej në mënyrë proporcionale sulmit kibernetik ndaj kompanisë së filmit Sony Pictures, e cila anulloi prezantimin e filmit mbi liderin e Koreës së Veriut Kim Jong-un. Ndërkohë që përfaqësuesi i Kinës në Kombet e Bashkuara i ka bërë thirrje të gjitha palëve të shmangin për shkallëzim dhe tensionin në Gadishullin korean. Edhe Këshilli i Sigurimit i OKB-s vendosi në agjendën e tij të drejtat e njeriut në Koreën e Veriut.